Po një pulsua me 25.000 lek në muaj, qatë droge do bëjë. Nadzia, kishte e personat tjerë të kërkuar në të qështë? Ja, ja, s'kishte asnjë, s'kishte asnjë, absolutisht. Pa prova shu para qitën që ishin sekretet? Asnjë prov, asnjë prov, absolutisht asnjë prov. Problemi parë, nuk ka asnjë përgjigje. Problemi dytë, Lushaj, Donaldo Lushaj, nuk është në organet drejtuese të shoqërisë. Biles kur ka vajtë, kërë veprime, ka thënë, kja autorizim, jo s'ka ma autorizim. Atore veprime do bërë në përmjet agjensisë doganore, pikë. Si mund merë njëri përgjigje penale?